Ne do të vijojmë që të komentojmë zhvillimet më të fundit që vjen nga Kosova, një shtet i cili ditën e djeshme ka përjetuar dhe 5 vjetorin e shpalljes pavarësisë. Ndërkaq nesër pritet që të mbahet një takim mjaft i rëndësishëm në Bruksel, është takimi i 5 në radh i cili do të mbahet mes kryeministrit të vendit Hashim Thaçi dhe kryeministrit serb Ivica Dačić. Për të komentuar këto zhvillime të fundit, në studio kemi të ftuar zotin Gëzim Podgorica, analist njëkohësisht dhe drejtori ATSH-s. Mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhe. Mirëmbrëma. E nisim nga 5 vjetori i pavarësisë, pra ka plot 5 vjet që Kosova është pallur një shtet i pavarur. Si e shikoni në këto 5 vjet pavarësi, shtetin kosovar? Tani 5 vjet në historinë e një shteti sigurisht janë shumë pak, duke patur parasysh që Kosova ka patur edhe një lindje shumë të vështirë, pasi kaloi momente tepër të vështira deri në formimin e tij si shtet. Dhe e gjithë historia pas këtyre 5 viteve, normalisht që mund të shikohet edhe me sy optimist, por edhe me kriticizëm, nëse do të nisemi nga këtë pozicion. Prandaj edhe thash, në fillim varet se nga cili këndë vështrim nisesh në vlerësimin e situatës. Sigurisht që 5 vjetori i pavarësisë së Kosovës është një moment shumë i rëndësishëm në jetën e shqiptarëve, ku do të janë ata, sepse u arrit që të realizohej një aspirat për cilën është investuar shumë në vite. Por është edhe sakrifikuar po ka shumë, ose më sakt është sakrifikuar më shumë se sa është investuar. Pasi formësimi i shtetit Kosovës është produkt edhe i gjithat i investimit që i ka bërë komunitetin ndërkombëtar. Ne dim se çfarë është investuar gjithë komunitetin ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës, shtetet tjera dhe BE-a për të arritur në atë që sot Kosova të arrinte në pikën edhe të festimit të historisë të pavarësisë saj. E thash pak, 5 vjet janë shumë pak në historinë e shtetit, kemi parasysh se Kosova me gjithë vështirësitë që ka patur në krijimin institucioneve, në hapat që janë dashur të përballoj, ka patur njëkohësisht edhe sfida tepër të vështira. Sfida që janë lidhur me atë që shtetet tjera i kanë kryer disa dekada më përpara. Megjithatë, duhet të themi dhe duhet të jemi jo thjesht për të hirt asaj që quhet retorik politike ose slogan politik, por vërtet në këto 5 vite janë bërë disa hapa shumë të rëndësishëm që lidhen me njohjen e Kosovës, janë mbi 100 shtete që i kanë njohur Kosovën. Kosova është antarësuar në FMN, në Bankën Botërore. Këto normalisht janë organizma shumë prestigjios dhe tregojnë që kanë vendosur një marrëdhënie bilaterale edhe me këtë shtet. Por a mund të ishte bërë më shumë në këtë drejtim, përsa i përket njohjeve? Normalisht edhe unë pikërisht edhe nga ky pozicion ku jam ulur sot, më thënë, se kam qenë i ftuar edhe herë të tjera në këtë studio, kam thënë dhe është pritur më shumë dhe ndofta kam bërë edhe kritika, por nëse do ta shohim pak më me qetësi dhe nga një pozicion më larg situatën, themi se me 100 njohje nuk janë pak në po të kemi parasysh edhe kundërshtit shumë të mëdha që ka patur, po të kemi parasysh lobimin e fuqishëm që ka bërë diplomacia sërbe, po të kemi parasysh këtu edhe 5 shtetet evropiane të cilat janë antare të BE-s dhe janë konsistente në qëndrimin e tyre kritik ose në qëndrimin e tyre refraktar për të mos e njohur qeverinë, për të mos e njohur shtetin e Kosovës. Këto pozicione normalisht dhe ky angazhim edhe i diplomacisë sërbe, i cili ka qenë shumë aktiv, normalisht që kanë bërë ka luajtur rolin e vetë, sepse ne mund themi nga njëri plan që Kosova duhej, ose diplomacia shqiptare duhet kishtë qenë më aktive, duhet kishtë qenë më lobuse. Normalisht, ashtu është shumë e thjesht fjala duhej, por kemi parasysh faktin, sepse në anën tjetër është vepruar edhe në kundërsens. Nuk është se kemi patur një rrjedh normale, ku një shtet është krijuar dhe ka vijuar në një procedurë normale njohjet dhe avancimet në këtë fushë. Kosova nuk i ka vazhduar normalisht këto për faktin sepse ka qenë e penguar nga një faktor shumë i madh, siç është diplomacia sërbe, e cila është me përvojë, ka lidhje të vjetra, ka një mbështetje shumë të madhe, është një shtet i konsoliduar prej kohësh.
Dhe gjitha kjo normalisht që ka përbërë një pengesë jo të vogël. Diplomacisë shqiptare, në këtë rast jo vetëm diplomacisë së shtetit Kosovës, por edhe diplomacisë së shtetit shqiptar, që është dashur që të punojë shumë në këtë drejtim. Duhet kemi parasysh faktin që të dy diplomacitë të dy vendeve, të Kosovës dhe të Shqipërisë, kanë qenë në kohezion në këtë pikë për të avancuar në sistemin e njohjeve. Tani, sa dhe si, sigurisht që kjo mund të kërkoj një analizë ndofta shumë të detajuar, edhe diplomatike, edhe të funksionimit të institucioneve, por mendoj që fakti që 100 shtete, dhe në këto 100 shtete, ne kemi, fillon që nga shtetet bashkuarat Amerikës, fuqit të tjera shumë përcaktuese në politikën globale, si që janë Britania e Madhe, Gjermania, Italia, Franca, e kanë njohur Kosovën, bile kanë qenë shtetet e para që kanë njohur Kosovën, tregon që Kosova ka një avantazh shumë të fuqishëm diplomatik mas vetës në këtë pikë. A ka probleme? Sigurisht që Kosova ka shumë probleme, ka shumë më tepër se ç'pritej. Ka probleme që lidhen me gjendjen e rëndës sociale, ka probleme që lidhen me papunësi, me një ekonomi të dobët, me probleme të krimit organizuar, me probleme të kontrabandës. Të gjitha këto, mbase nuk mund thuhen në dekorin e një feste, por për hir të analizës së një realiteti, mendoj që duhen situar për ta parë më me realizëm dhe një këndvështrim jo në kuptimin kritik, por një këndvështrim të thuar sakt të gjërave që janë realitete që mbizotrojnë në Kosovë. Për sa i përket marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, po avancohet në këtë drejtim? Se duket sikur s'po ka asnjë gjë të re, nëse do e referohemi takimit që është mbajtur mes presidentëve të dy vendeve. Vjol, problemi është ky që ne kemi parasysh që derisa bëjmë analizën 5-vjeçare të shtetit të Kosovës, kemi parasysh para që kemi një Kosovë të lirë që në 1999. Megjithatë, avancimet rëndësishme janë bërë vitet e fundit. Dhe nëse flasim për historinë e suksesit të një shteti, në rastin konkret historinë e suksesit të shtetit Kosovës, kemi parasysh faktin që Kosova me politikën saj, o dhe sigurisht faktore ndërkombëtare që është involvuar, që ka bërë presione vetë të tjera, ka bërë që të ulen në tryezën e bisedimeve tashmë dy shtete, pavarësisht të mënyrës se si artikulohet nga Serbia. Dy shtete, përfaqësuesit e shtetit Kosovës dhe shtetit Serbisë. Tani kemi të ulen në tryezë dy kryeministra, dy president, dhe ata ulen si homolog. Vetë homologimi i bisedimeve, pavarësisht se në arrihet në homologimin e gjithçka e çfarë duhet, unë them që është një hap shumë i rëndësishëm përpara. Dhe them që bisedimet mes Serbisë dhe Kosovës, normalisht që do të arrijnë në atë pikë sa duhet të zgjidhin disa situata shumë shpejt. Nëse do kemi një vim bisedimeve pa fund dhe futemi një cikël bisedimesh të cilat marrin dhe rimarrin disa tema, atëherë normalisht që kjo do të sjellë dhe një inflacion të bisedimeve. Tani, jemi futur në tryezën e bisedimeve. Mundet që të mos arritë, mos bisedimet kishin ngelur deri në nivelin teknik siç u fillua, por them se avancimi dhe ngritja e pjatës së bisedimeve, pra e rangut, them se i ka bërë më shumë nder shtetit të Kosovës, sepse një lloj kuptimi ka bërë që Serbia të pranojë në heshtje pavarësinë e saj, sepse ajo ulet përballë kryeministit, ulet përballë presidentit, siç e thash. Por në fakt kryeministri Dačić shprehimisht ka thënë që fakti që ne bisedojmë, domethënë zhvillojmë bisedime me Prishtinën zyrtare, nuk do të thotë se ne po pranojmë pavarësinë. Kjo është diçka e pakthyeshme. Kryeministri Dačić në ndërgjegjen e tij politike gjykoj se është totalisht i bindur se pavarësia e Kosovës është diçka e pakthyeshme dhe jo deklarata që ai është i detyruar të japë për hir të publikut dhe për hir të mbajtjes së frymës së tij nacionaliste ose edhe frymës tjetër që ata kanë dhe tezave që ata kanë mbrojtur deri tani. Nuk është shumë rëndësishme kjo pjesë, e rëndësishme është që kryeministri Dačić nesër dhe pas nesër në bisedimet me zotin Tači do të jetë detyruar të bëjë dhe të pranojë platformën e cila një lloj kuptimi ofrohet nga zona Ashton, por është pjesë e disa zgjidhjeve që janë emergjente për Kosovën.
Sigurisht që Kosova duhet shkoj dhe do shkoj drejt ati projekti që ka par, është para parë në planin Atisari, pra drejt asaj autonomie komunale që kanë komunat e Kosovës me shumicë sërbe, dhe jo asaj autonomie rajonale, siç përpiqet dhe ai ose dhe diplomatë të tjerë të realizojnë. Vet fakti që dhe presidenti Nikolić, pavarësisht se një lloj kuptimi pak tinzisht, është shprehur për shpërbërjen e strukturave paralele serbe në veri, kryesisht në verin e Mitrovicës, tregon që disa hapa po hidhen të drejtim, a janë hapa të imponuar nga politika dhe kursi politik që është i detyruar të ndjek Beogradi, apo janë hapa që nuk kanë nga të shmangën realitetit të politikë dhe ati që shumë dimensional tjetër që ekziston në Kosovë, ky është një problem që nuk ka shumë rëndësi në sensin sepse ai zgjidhë në fund fundit atë çështje e cila ka ngelur pending prej kaq kohësh dhe është aq e vështirë prej kaq kohësh për të zgjidhur. Kryeministri i Serbisë ka deklaruar që takimi që do të mbahet nesër në Bruksel është mjaft i vështirë. Unë mendoj që edhe Thaçi në këtë lloj linje duhet jetë pavarësisht se Thaçi ndofta për hirë të sfidës, në basë edhe për hirë të karakterit të ti, pak e deklarativ dhe një loj emotiviteti që e karakterizon, mund të jetë pak më i shpenguar në këto loj deklaratash, por sigurisht që diskutimet janë shumë të vështira, por vetë fakti që Daçi që thot këtë, të regon që ose më sakt paralajmëron që vërtet, bisedimi do jetë vështira, por dhe përfundimi i tyre nuk do të jetë shumë i ëmbël për serbët. Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, është drejtuar Brukselit me deklarata mjaft të forta, ka deklaruar se po ndiqen standardet të dyfishta për vende të ndryshme, duke referuar këtu faktit çështjes së heqjes së regjimit të vizave për Kosovën. Ka deklaruar se mund të shkojmë në bashkim kombëtar. Shiko, ne para gjithash nuk kemi pse të jemi kaq të kompleksuar, as ndaj Brukselit dhe asnjë shteti tjetër në kuptimin e thënies së të vërtetave, qoftë historike, qoftë edhe atyre që lidhen me realitetin aktual. Në një lloj kuptimi Thaçi ka qenë realist në atë që është thënë për faktin se trajtimi me standarde të ndryshme i qytetarëve të një rajoni sigurisht që nuk është një sjellje diplomatike serioze. Dhe nëse kjo ndodh, dhe ka patur raste që dhe shqiptarve, edhe të Kosovë, po edhe shqiptarve të Shqipërisë, ka patur sjellje jo serioze, jo korrekte, në organet ndryshme të policisë në shtetet evropiane, kjo normalisht që i takon shtetarëve të vendeve përkatëse që të bëjnë mbrojtjen e tyre, avokatinë e tyre, jo vetëm politike, por edhe institucionale. Kështu që kjo lloj avokatie e zotit Thaçi, për mendimin tim, pavarësisht se duket shumë e guximshme, është korrekte, dhe nuk besoj që kjo pasohet pasaj me një lloj kërcënimi, i cili sigurisht që është i papranueshëm, nëse është vërtet zoti Thaçi ka patur parasysh këtë. Nuk gjykoj se zoti Thaçi ka patur parasysh këtë, sepse normalisht ajo pasaj do komprometon të gjithë veprimin politik të zotit Thaçi, i cili në sjelljen e tij me faktorin ndërkombëtar ka qenë shumë i kujdesshëm dhe bile ky është një nga asetet e tij më të rëndësishme, pasi ai është shumë i pranuar për faktorin ndërkombëtar dhe shumë i kontestuar brenda në faktorin vendas. Do të thënë ka një dualitet, ka një kontradikt në këtë pjesë. Por dhe nuk mendoj se zoti Thaçi, domethënë ka kaluar gardhin diplomatik. Varet se çfarë ai ka patur parasysh, ajo që ne mund ta interpretojmë mundet krijon shtek për atë që ti the, por mendoj që nuk duhet ta drejtojmë andaj sepse edhe unë nuk mendoj se zoti Thaçi ka qenë në këtë lloj linje. Ai ka patur parasysh, ka shprehur shqetësimin e vet për atë. Për këtë trajtim dhe këtë standard të dyfisht që përdoret ndaj shqiptarëve, dhe nuk e zgjidh dot, qoftë edhe bashkimi kombëtar nuk e zgjidh dot këtë lloj situate.
sigurisht që kjo zgjidhet në rrugë dhe si, në platformat të tjera. Zoti tha që pritet që të zhvillojë një sër takimesh me drejtues të lartë të Bashkimit Evropian, po ashtu edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, takime që do shfrytëzohen për të folur për rritjet e Kosovës në këto 5 vite, po ashtu për treguar gatishmërinë që Kosova ka për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Sa afër dhe sa larg e shikoni Kosovën me Bashkimin Evropian si pjesë e kësaj? Tashmë kanë mbetur disa segmente të Ballkanit pa u integruar në Bashkimin Evropian. Nuk mendoj se Europa mund të sillet në mënyrë radikale ndaj këtyre vendeve, duke patur parasysh që Europa ka qenë shumë fleksibël, Europa diplomatike ka qenë shumë fleksibël në pranimin e disa shteteve të cilat nuk kanë arritur ato standarde që po i kërkohen me kaq ngulm qoftë Shqipërisë qoftë edhe Kosovës. Po i arrin Kosovën? Kosova vërtet është mbështetur në aspiratën e vet për të qenë shteti pavarur, por duhet kemi parasysh që një shtet i cili ka vuajtur pasojat e një nacionalizmi shfrenuar ose më saktë e ka fituar pavarësinë në të kundërtën asaj që ka kërkuar nacionalizmi. Pra ka bërë një hap dhe është një shembull shumë pozitiv në këtë pjesë. Duhet të ketë një asistencë, o duhet të ketë një vëmendje shumë më gjerë edhe nga faktorët që e kanë asistuar atë në arritjen e këtij suksesi. Mund thoni ju jeni kritik, nuk është problemi, a jam kritikun në asistencën që po bën sot Bashkimi Evropian ndaj Kosovës. Sigurisht që ka vëmendje ndaj Kosovës, por duhet të shohim me realizëm dhe faktin që Kosova nuk mund të zgjidhë vetëm këto probleme. Nuk mund të zgjidhë vetëm sepse është një shtet që ka trashëguar dhe s'ka trashëguar asgjë nga qenia me qenia në Serbinë. Është kputur e fundit, po është kputur me një kosto shumë të lartë. Po bëhen disa bisedime të cilat fillimisht të, si që të situam edhe këtu, u konsideruan teknike, po që lidhen me regjistrat kadastrale, me tjere tjere gjë që Serbia nuk e ka bërë, as me Kroacin, as me Slovenin, atë një. Pra, problemet e Kosovës dhe të, jo vetëm pavarësisë saj politike dhe institucionale, por edhe pavarësisë saj në të gjitha sferet e tjera, janë shumë të vështira. Po duke qenë të vështira, hapat që ka hedhur Kosova kanë qenë vërtet shumë të vegjël. Normalisht që Bashkimi Evropian për të integruar një vend kërkon disa standarde. Kosova po të hymë dhe të analizojmë me shumë qetësi nuk i arrin ato standarde, sot për sot. Por Kosova do ngelet shumë kohë jashtë Bashkimit Evropian nëse do pritet që të arrijnë këto standarde. Këto standarde mund të arrijnë duke u integruar brenda BE-s, mund jenë shumë më të shpejta arritja këtyre standardeve dhe futja në këto ritëm, sesa gjykimi nga jashtë dhe analizat që mund t'i bëhen zhvillimeve ekonomike, sociale, që janë dhe që ndodhen realisht sot në Kosovë. Nëse do flasim për situatën politike brenda Kosovës, si duket? Situata politike brenda Kosovës ka dy plane, situata me faktorin ndërkombëtar, pasi faktori ndërkombëtar atje vazhdon të jetë involvuar, dhe kemi parasysh që kemi praninë e ULEKS-it, NATO-s etj. Etj. Por është edhe situata politike brenda, do të thënë faktorëve politik që drejtojnë Kosovën. Nuk ka se ka ndonjë acarim të tejskajshëm, përkundërzi po të shohim situatën që është në Maqedoni, është gati shpërthyese. Situata në Serbi nuk është kaq e qetë sa duket, pasi ka përplasje shumë të forta, shumë fuqishme. Situata edhe në Kroaci ka mes faktorëve politik të brendshëm, e kam këtu gjykimin, është në kufit jo të një normaliteti politik, dhe si e tillë, Kosova nuk është se përjeton në një përplasje kaq të fuqishme politike. Kemi lëvizjen vetëvendosja, e cila në mënyrë koherente ka kundërshtuar, ka qenë dhe ka atakuar politikën aktuale të qeverisë,
Forca tjera politike, lider demokratike Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, kanë qenë më pak kritike, nuk kanë qenë kaq radikale, siç ka qenë lëvizja vetëvendosje, dhe e gjitha kjo nuk ka krijuar, nuk ka patur i produkte aq negativ të këtyre ballafaqimeve. Për fat të mirë, sigurisht, dhe të shohim se si mund të shkojnë zgjedhjet e pritshme, të cilat mbase, por siç ndodh kudo edhe rëndom, në Ballkan mund ta ekstremizojnë situatën në Kosovë, por jo deri në kufit e radikalitetit. Këtë nuk e gjykoj se mund të ndodhë. Zoti Podgorica, unë ju falenderoj për intervistën në studio. Faleminderit.